Shtetit do të zhvillohet në mbledhja e pare grupit të dialogut në Komisionin e Ligjeve që do të shërbej si instrument komunikimi dhe bashkëpunimi mes dy palve për ligjet të cilat kërkojnë shumicën e cilësuar. Grupi i dialogu do të ketë në përbërët të ti, gjasht antar me përfajsit të barabartë mes mazhorancës dhe opozitës. Nga pësoj antarët do të jenë Klotilda Bushka, Damjan Gjiknuri dhe Toni Gogu. Nga opozita do të jenë antar Oer Dëbyllikbashi, Elisa Gjigjo dhe Dhurata Qupi që merë një vëndu në këtë truez pas refuzimi që i bëri Lull Zimbasha ofertës e gazmen të bardit për të pasur edhe për dënë zyrtare në këtë organizëm parlamentar.